është modeli i Ibrahim Rugovës. Pa UÇK. Dhe don po prap. Megjithatë Avenir. Atë. Ju thoni çfarë? Ajo është po them unë këtu më tepër se sa shikota. A ti ti di çfarë? Di çfarë po vore se po mundon të mbledh informacion më tepër se mesazh për Edi Ramën, më tepër se mesazh për Edi Ramën është për ndërkombëtarët. Edhe ja do ndalemi edhe tek se të ndërkombëtarët reaguan fort te djegja e karrigeve. Un po mundohem ju mentor të ty do vi. Ndërkombëtarët reagojnë ke djegja e karrigeve, reagojnë ke djegja e karrigeve, po ajo djegja e karrigeve, sa janë ato karrige që u dogjën? Jo. A shkojnë 480 milion të inceneratorëve që në vjedhë? Si shifër po thua ti, po për te i kësaj. A, për te i kësaj, se në basë ditën e nesërme do presim reagime. Po mundohem me torë të marë të dhëna në kore reale edhe nga eksponent të PD-s, por më thonë që nuk kanë koordinim dhe nuk po din nga të hikin njëri me tjetrin. Disa janë të bashkia, të tjerë kanë hikur të bulevardi, disa të parlamenti, pra ka një munges koordinimi nga anë e PD-s. Ndoshta për shkak se kanë dashur ta mbajnë sekret. Se ishte shëtitin e bulevard, nuk ishte strukturë dhune, kjo ishte shëtitin e bulevard. Shko të kërë është një organizim i madhë për të monitoruar mas 3 orësh se kur shkojnë gjithë secili dhe në të gjitha protesta, pa dyshim që një bërtham është ajo që është aktive dhe që grupi parlamentar që drejton atë përbën nuklin apo lokomotivën. Pjesa tjetër është turma që ndjek dhe në momentet kur shpërfaqen ato elementet e dhunës, një pjesë e mirë bën më njan, edhe pse mund të jetë mbështetës, është në rolin e spektatorit. Gjithsesi unë mendoj që protesta e sotme ishte diçka më shumë sa ato që kanë ndodhur. Ishte diçka më shumë në gjykimin tonë. Patyshim. Diçka më shumë, jo thjesht në numër, diçka më shumë në metodologji, në veprime, në akte, por nuk ishte ajo që u pompua. Po prisnim jo me kërshëri, po prisnim të ndodhte konfrontimi me policinë, i cili nuk ndodhi në asnjë moment, dhe këtu jam i paqartë se pse u detyrua policia të përdori gazin lotësiellës. Ko tuhet për të se ka një protokoll për të nxitur për shkak të bombave Molotov mbase. Jo, janë hedhë në protestat tjera, janë hedhë edhe më shumë se sonte. Edhe më shumë se sonte. Pra, protesta e sotme nuk ishte ajo që u karikua opinioni që u pompua si do të ndodhi, do i përgjigjemi me dhunë, do ndodh kjo, do bëhet ajo, nuk ka informacion, nuk tregojmë konspiracion i madh, nuk dimë nga do nisi, ku do shkojmë, çfarë do bëjmë, është në dorë të popullit dhe menjëherë tek ne drejt parlamentit, ndjes mentor që ndërpres edhe drejt parlamentit është hedhur në këto momente gaz lotësiellës me sa. Po pra, disën gjithë institucionet me nga pak. Por që me nga pak gaz lotësiellës. Jo, me nga pak Molotov. Me nga pak Molotov. Por që tek bashkia, për shembull, u hodh më pak se ç'është hedhur rregullisht çdo të mërkura apo të premte kur mbledhen ta çush këtë dhunë, është megjithatë policia që marr masat që për forcim më të mëdha kishte tek bashkia për hir të vërtetës, për shkak të informacioneve që ka patur se do të ishte një nga epiqendrat e saj. Kështu që unë mendoj që do duhet besoj që ky ka qenë pjesë një skenari për të mos çuar në ekstremin e dhunës, sepse thash nuk e pam atë përplasjen e zakonshme që ndodh mes protestuesve, qoftë të shtyrë dhe qoftë të motivuar vetë personalisht, dhe policisë që më pas justifikon mjetet e tjera të kundërveprimit. Ndoshta, kjo ka qenë një strategji për të fituar spari vëmendje, dhe besoj që mediat ndërkombëtare atë po shohin në këto momente. Besoj që e ka marrë të tëra edhe Associated Press. E ka marrë vëmendjen, por ndoshta edhe për të dhënë një paralajmërim për ato që mund të ndodhë në të ardhmen. Megjithatë, të shkojmë tek ajo, sepse në fund fundit protesta nuk është thjesht një film, aksion që ne e pam një natë, na pëlqeu ose s'na pëlqeu dhe ikëm, ka një qëllim dhe në fund rëndësishme është arritja e qëllimit dhe nuk është dokumentimi me imazhe i ngjarjes. Dhe qëllimi është arritja një marrëveshje për qeverinë teknike. Dhe është për të shënuar që për herë të parë, Partia Demokratike ka një kauzë konkrete. Më herët, protestat kanë qenë me kauzë abstrakte. Duam liri, duam demokraci, duam zgjedhjet lira. Të shpërndara kanë qenë kauzat edhe në këtë protestë. Me gjitha të fokusit të pavarësisht në gjatë. Jo. Objekti kryesor pavarësisht pankartave, kauza konkrete është duam qeveri teknike. Dhe kjo është e matshme. Arrihet, nuk arrihet. Ndërsa nëse ndërkohë që ti del të thua dua zgjedhjet lira, po thot lira janë zgjedhjet. Ecë matni janë apo janë të lira. Kështu që
Në këtë rast kemi të bëjmë një kërkesë konkrete. Por për ta nënshtruar qeverinë, majorancën, të pranojë këtë kërkesë, kjo nuk mjafton. Në mënyrë absolute. Me një natë protest, sado agresive të jetë, sado masive të jetë, nuk bie kryeplaku fshatit dhe jo më kryeministri. Dhe jo më kryeministri. Kështu që kërkesa, askush nuk e priste rënën në një natë. Realizimi i kërkesës padyshim. Nuk them që pritshmëritë ishin të tilla, por realizimi i kërkesës, që për mua është absolutisht shumë e rëndësishme, dhe opozita nëse do kishte ditur të konvergjonte të gjitha kërkesat apo problemet politike në një pikë të vetme, do mund kishe përparuar më shumë në këtë drejtim. Për realizimin e kësaj do kërkoj këmbgulje. Dhe unë besoj që forca e opozitës dhe e popullit opozitar, sepse këtu nuk mendoj që Partia Demokratike është një agjenci që organizon protesta dasmë dhe sunet liqe, por është një pasuri e vendit, e demokracisë, dhe njerëzit që e ndjekin janë pjesë e saj. Pra nëse forca e saj do të tregohet sa do të jetë në gjendje ta vazhdojë. Ta vazhdojë. Sonte besoj që ishte vetëm një paralajmërim e quaj. Ishte fillimi, një lëvizje që synon të çojë në një qeveri teknike. Kështu që sa do të jetë në gjendje tani unë këtu druaj që do të jemi në gjendje të shikojmë prapë skena si këto, apo më pak të dhunshme, apo më shumë të dhunshme, edhe pas nesër, mbi pas nesër, shumë herë. Ka diçka tjetër, Erë. Unë kam pas kontakte me jo pak demokrat, edhe jashtë Tiranës, brenda Tiranës. Ka pasur një trysni nga ana e policisë. Së shtetit? Pra, patronazhistët ka qenë në aksion të javë dhe dy javor të organizimit protesteve nga ana e Partisë Demokratike. Për çfarë? Për të intimiduar, për të trëmbur? Ja, këto jemi me pamje live në format ndryshme. Një lloj si për çështjet, një lloj si për rastet e votimeve, të mos votimit. Edhe këtë herë janë intimiduar për të mos marrë pjesë. Ndalesa gjatë rrugës ka qenë të vazhdueshme. Te kjo protestë shoh edhe dy gjëra të reja. Çfarë? Zgjerimi i vëmendjes mediatike amerikane është një pasir që do të përfundojmë për pak alarmi atë. E përveç vëmendjes amerikane të shtuar këtë herë, kjo vjen pas asaj gjermane. Kujtojmë këtu që Der Spiegel, ZDF, Frankfurter Allgemeine Zeitung, dhe emra të njohur të medias gjermane kanë dalë publikisht brenda kësaj jave duke deklaruar edhe Rai 3 edhe kanalet tjera italiane duke deklaruar kanosjen, kërcëntimin dhe shantazhin e kryeministrit shqiptar ndaj tyre. Pra çfarë është duke ndodhur? Tani evropianët dhe amerikanët po informohen jo më në mënyrë të vazhdueshme nga diplomatët dhe përfaqësuesit e tyre, të cilët me sa na rezulton nuk jo pasën thonë të gjitha më. Pas ka dhe gjëra tjera në Shqipëri që ata si dikën dhe diplomatët i kanë rritur në rregjë për më vonë. Dhe nëse harrohet. Tani ka një të lutem vetëm një sekond Basir, se kam Ardit Hoxhën në lidhje direkte për ta pyetur çfarë po ndodh aktualisht. Ardit, çfarë po ndodh, se na ka humbur busulla. Nuk e dim se ku po shkojnë liderët e partisë. Në këtë moment jemi në bulevardin Jeanne d'Arc në pjesën pranë selis Partisë Demokratike, eksaktësisht përball xhamisë së madhe, aty ku grupi parlamentar i Partisë Demokratike me i prirë nga Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka dhe disa prej protestuesve tashmë janë duke marshuar për shkak se është evituar në fakt ndalesa përball parlamentit për shkak se aty është hedhur një sasi tetë e madhe e gazit lotësjellës nga policia, çka ka bërë që fillimisht të shpërndaheshin qytetarët që ishin grumbulluar aty dhe më pas kanë devijuar edhe rrugën e grupit parlamentar deputetëve, të cilët kanë kaluar më pas përmes një rruge alternative në zonën e pazarit të ri dhe në këto momente jemi në bulevardin Dëshmorë të Kombit duke vijuar marshimin në pjesën përballë selisë Partisë Demokratike. Mbetet për të parë nëse do të mbyllet këtu ky marshim, pra do të shkohet në selinë e Partisë Demokratike apo do të vijoj me një pikë tjetër protesta e sotme. Ndërkohë që vlen për të